Mirësevgjetë dashur maturant, në orën e sotme të përsëritjes mbi sfida të botës globale. Kemi folur disa tema radh për sfidat e botës globale. Ju të dashur maturant jeni në orët e fundit të shkollës së mesme dhe ne mësuesit tuaj do ndihemi krenar që të kemi ndikuar sadopak në formësimin e mendimeve, qëndrimeve, opinioneve tuaja, sugjerimeve, pse jo edhe kundërshtimeve kur diskutojmë për tema të veçanta. Orët e përsëritjes, orët e përmbajtjeve praktike, orët e projekteve, qoftë ju nxënës qoftë ne I mirëpresim, sepse na krijohen hapësira për të rrahur mendime, për të diskutuar me njëri tjetrin, për të arritur në konkluzione dhe për të ndihmuar ju për të mbajtur qëndrimet tuaja. Këtë orë përsëritje, do të fokusohemi jep përgjigje për pyetjet e mposhtme. Pra ju do të keni patjetër një përgjigje të mirë menduar lidhur me këto pyetje. Si do të doni ta ndryshonit ju përfundimin e pjesës letrare, shitja e vogël e shkrepseve? Pra e ka një fund jo shumë të këndshëm, të trisht. Në kohët e sotme, me zhvillimet e sotme globale, si do të doni ta ndryshonit ju përfundimin e kësaj pjese të lexuar kur keni qenë të vegjël, pse jo dhe tani? Shitja e vogël e shkrepseve. Mbështetur në informacionet që morët rreth sfidave të botës globale, çfarë profesioni do të doni të zgjidhni? Pa ju jeni në momentin ku jeni në dilemë, pra duke marrë këtë informacion së bashku në orën e gjeografisë, lëndët e gjeografisë për sfidat e botës globale, çfarë profesioni do të zgjidhni? Çfarë do të pëlqente ju të bëni për veten tuaj, por dhe për të mirën e njerëzimit? Kujtoni që ndodh me shkrimin e fjalëve për një D që ti se V, për një M që ti se V. Pra, në lëndën e abetares, mësuesja juaj e klasës së parë ju ka folur dhe ka tërhequr vëmendje, mos harroni të shkronjë, vendoseni si duhet të shkronjë. Në ditët e sotme, ne nuk themi fjalën e bukur faleminderit, ne themi FLM, shkruajmë FLM. Ne nuk themi kalofsh bukur, KLB, KLM. Atëherë çfarë po ndodh me gjuhën tonë? Pra, ju do të jepni një përgjigje, pra të keni të mirë menduar një përgjigje, pra të jeni të formësuar në lidhje me përgjigje mbi këto pyetje që ne paraqitëm. Duhet të kesh patjetër një mendim mbi këto tema të nxehta. Lidhur me faktin, aktualisht në botë hidhet 1.3 miliard ton ushqime. 925 milion njerëz nuk kanë ngrënë mjaftueshëm. Ushqimi, i quar dëm në Evropë dhe Amerikën e Veriut, do të mjaftonte për të ushqyer 3 herë më shumë njerëzit e uritur. Pra, ky fakt, pra të lë një shije jo të mirë, reflekto rreth këtij fakti, krijo dhe ti mendimin tënd, qëndrimin tënd, sugjerimin tënd. Pse kontrolli lëvizjes migruese është ndëruar në një sfidë globale? Uji është një mirë e çmuar, e cilësuar si ari blu, që sot është në rrezik. Çfarë do të sugjeroje ti për ta mbrojtur këtë të mirë të çmuar? Sa e rëndësishme është njoja e sa më shumë gjuhëve në kulturën tonë. Pra, po të shikoni nëpërmjet këtyre mendimeve ne kemi prekur disa tema që kemi trajtuar së bashku. Pra bëhet fjalë për krizën e ujit, bëhet fjalë për gjuhët, bëhet fjalë për varfërinë në botë, për ekonominë e zhvillimit në kohët e fundit e të tjera. Ndërmerr një nismë. Pra, nisur nga sfidat e botës globale, un kam sugjeruar temën ndërmerr një nismë. Ndihmo një familje në nevoj pranë shkollës tënde. Kush janë fazat e punës? Reflektojmë të gjithë mbi shpenzimet të cilat mund t'ja kursejmë vetes. Të gjithë ne mund të mbledhim dhe të krijojmë një fond të vogël me këto kursime të cilat ne ja kursyejmë vetes gjatë një dite. Grumbullojmë informacionin e duhur për familjet në vështirësi në komunitetin rreth shkollës tonë. Grumbullojmë nga prodhimet tona familjare, produkte të tilla si veshje të përshtatshme, lodra të cilat nuk I përdorim më, libra e të tjerë. Blejmë me fondin që krijuam, blejmë medikamente, ushqime, detergjent e të tjera. Dhe në këtë mënyrë, me nismën që ndërmorëm, ne ndihmuam një familje në nevojë. Një tjetër nismë që unë sugjeroj është kurse ujin. Ju dini të përdorni shumë mirë teknologjinë. Gjithsecili prej jush mund të përgatis dhe mund të shpërndaj një video mesazh me teknika në shtëpinë tona se si ne mund ta kursejmë në një farë mënyre ujin e përdorimit të përditshëm. Një tjetër nismë, të shkruaj ship. Përgatit dhe shpërndaj në grupin e punës, në grupet ku tashmë po punoni, një mesazh si shkruajnë maturantët dhe si shkruajnë nxënësit sot.
Dhe më pas ballafaqoheni këtë me një shkrim me të gjitha rregullat drejtshkrimore. Dhe shikoni se çfarë do të vini re në të dyja llojet e shkrimeve. Pozicionohu me qëndrimin tënd mbi pyetjen binare. Kur bëheni gati për një udhtim turistik, i kushtoni më tepër kohë përgatitjes së valixhes së udhëtimit, që të mos mungoj bluza e preferuar, të mos mungoj aksesori i preferuar, mos mungoj fustani e të tjera, apo harxoni më tepër kohë për të marrë një informacion që në vendin që ju po shkoni, të mësoni, ka një muze, ka një shpellë me stalaktite e stalagmite, ka një urë të shumë të vjetër, ka një grup popullsie me tradita të veçanta, ka ushqime të veçanta tradicionale, ka punime artizanale që duhen parë dhe duhen marrë si suvenir, ka monumente kulti. Pra, duhet kushtuar më tepër kohë valixhes apo informacioni që duhet të marrim për vendin ku ne do të shkojmë. Ndjenja e vullnetarizmit për të ndihmuar njerëz të sëmurë, të moshuar, fëmijë të braktisur, njerëz të prekur nga katastrofat natyrore e të tjerë, është diçka e brendshme e individit apo edukohet? Cili është qëndrimi juaj? Pra, edukohet apo është diçka që lind dhe njeriu e ka të vetën? Në të ardhmen, mendon se do të frenohet apo do të zhduket varfëria në botë? Pra, pozicionohu me qëndrimin tënd. Bën pjesë në grupin globalist apo antiglobalist të të menduarit? Një tjetër veprimtari për përsëritjen e sotme, puno me ilustrimet. Unë kam përzgjedhur disa prej ilustrimeve ju për çdo koncept që ne kemi trajtuar tek sfidat e botës globale, mund ta lidhni me një ilustrim. Unë kam përzgjedhur, ne folëm pra për industrinë, pra robotizimi dhe zhvillimi industrial. Po kështu, për sa i përket ekonomisë bujësore të cilën ne trajtuam në një temë të veçantë, mekanizimi i ekonomisë bujësore, bitcoins, që është një monedhë elektronike që ka filluar të gjejë përdorimin e vet. Lidhur me temën e emigrimit të shqiptarëve. Karl Gega, projektuesi i ekurudhës malore në Europë, dhe të tjerë shqiptarë që na afirmojnë, na japin vlera dhe promovojnë Shqipërinë kudo në jetën e tyre. E shumë të tjerë që mund t'i përzgjidhni. Bëni një kërkim mbi çështjet. Gjuhët që nuk fliten më, pra sot në botë ka gjuhë që nuk fliten më. Veçoritë e këtyre gjuhëve që nuk fliten dhe nuk përdoren më. Shkaqet pse nuk përdoren dhe mbi të gjitha përpjeket për të mos humbur. Kaloritë ushqimore që duhet të marrë një individ në një ditë dhe statistika në vende të ndryshme mbi këtë fakt. Bilancin e sasisë së ujit që merr toka nga rreshjet. Sasia e ujë që largohet nga toka për të arritur në një konkluzion se sa ujë i mbetet tokës. Pra, po të jeni treguar të vëmendshëm ne për çdo pyetje, për çdo kërkim e kemi lidhur me një temë të sfidës globale. Shkripëzimi i ujrave të deteve, efektshmëria e këtij procesi, kostot e këtij procesi dhe vendet ku mund të praktikohet. Fondet e shteteve të zhvilluara mbi kërkimin e sotëm shkencor. Dhe aspektet prioritare të këtij kërkimi, duke u nisur nga aktualiteti që po jetojmë. Pra, janë disa prej çështjeve që ju mund të bëni një kërkim për të rritur njohuri tuaj dhe për të rritur kulturën tuaj. Unë ju uroj punë të mbarë, ju lë një ftesë për orën tjetër. Deri atëherë, kalofshi mirë.